Të dashur shqiptar, përfytyroni për një moment që keni bërë një operacion dhe ju kanë hequr të gjitha organet e trupit tuaj. Nuk ju ka mbetur as lëkura, ju ka mbetur vetëm një fotografi e vjetër, ku dukeshit komplet tjetër, dhe ju ka mbetur vetëm një dokument që dikur kishit një emër tjetër. Kjo ka ndodhur me gjuhën shqipe. Ka ndodhur një operacion i plot, total, dhe nga gjuha ilire nuk ka mbetur asgjë. E kam fjalën për toponimet e Shqipërisë. Dhe shqiptarët nuk janë të ndërgjeshëm që gjithë trashëgimia e tyre ilire ka qenë e shkallmuar, jo për arsye se shqiptarët nuk janë të zotë të mbajnë mend të kaluarën e tyre, por për faktin se intelektualët shqiptar nuk janë kujdesur për të gjetur rrënjët e gjuhës ilire dhe për ta bashkuar ilirishten me shqipen. Përgjegjësi kryesor në Akademinë e Shkencave për toponimet e Shqipërisë ka qenë Shaban Demiraj. Tani Zoti Demiraj dhe tani edhe djali i tij që vazhdon në gjurmët e teatrit nuk janë përpjekur kur për të gjetur rrënjët ilire të gjuhës shqipe. Shqipëria është i vetmi vend në botë ku banorët nuk e provojnë dot që janë banor autokton. Gjuha ilire është shumë e bukur, gjuha shqipe është e lidhur me gjuhën ilire, këtë kam treguar unë, por toponimet e Shqipërisë nuk janë shpjeguar si toponime të lidhura me gjuhën shqipe. Dhe përgjegjësi është pra Shaban Demiraj, i cili nuk është shqiptar. Fisi Demiraj vjen nga Turqia me origjinë dhe mbiemri i tyre ka kuptimin hekuri. Demiri është hekur në gjuhën turke. Pra këta turq të shqiptarizuar kanë qenë përgjegjës të Akademisë së Shkencave me dekada dhe vazhdojnë fëmijët e tyre ta sundojnë akademinë. Tani çfarë presim ne që një turk të vijë nga Turqia dhe të mbrojë të drejtat e shqiptarëve në Shqipëri? A ka kuptim një gjë e tillë? Më thoni mua. Unë sot jam tmerruar kur kam parë që lumi i shkumbinit, jo vetëm që vjen nga emri i latinisht scampa, që do të thotë fush, kampim, por gjëja më e keqe është se pasardhësit e këtyre ushtarëve romak që shkatruan Ilirinë, vazhdojnë të banojnë akoma si vleh, si Arumun dhe burimi i lumit shkumbin tani quhet Valamara, e cila përkthehet në rumanisht lugine madhe. Pra mali i Valamarës është në fakt një tokë fjalësh në arumanisht dhe në rumanisht Valea mari. Valea është trajtashquar e emrit femror Vale, që do të thot lugin me origjinë nga latinishtja. Mari do të thot e madhe. Pra në fakt formimi tokë fjalëshit është bërë si në gjuhën shqipe ku mbiemri vjen mbas emrit, ndërkohë që në latinisht mbiemri vinte para emrit. Pra në latinisht do të ishte diçka e tillë, Mari Valea. Megjithatë, struktura është e gjuhës shqipe. Po gjëja më e tmerrshme është që studiuesi shqiptar, rilindas, akademik, kushdo që të jetë, nuk janë përpjekur që të pastrojnë të gjitha këto fjalë të huaja nga gjuha shqipe, dhe sidomos fjalët nga rumanishtja. Është gjë kaq e tmerrshme saqë nuk mund ta merrni dot me mend të marim në një fjalë nga arumunët dhe ta përdorim me shekuj dhe mos përdorim fjalë ilire, ose të paktën fjalë shqipe. Kushdo që të jemi ne, çfarëdo lloj identiteti që të kenë shqiptarët, unë nuk dua t'ja di. Unë dua që të jetë emër shqip. Madje nuk dua të jetë as emër ilir. Nuk dua t'ja di nga vi, po tani unë nuk dua që malet e Shqipërisë mbajnë emër arumun. Nuk dua. Për mua arumunët janë një pakicë kombëtare barinj që kanë mbetur këtu, të ngulitur. Na kanë mbetur dopjo 6. Rumunët janë mysafir. Mirë se të rinë Shqipëri, do ndaj me ta një copë bukë dhe djath. Po përse tash i do përdorën fjalë rumune për të quajtur malet dhe luginat e Shqipërisë? A jeni në vete apo si jeni në vete? I thoni ju vetes shqiptar, patriot? Çfarë patriot është jeni ju kur ju nuk dini të shpjegoni emrat e luginave tuaja? Në ku vjen pak turp, dhe nuk bëhet fjalë tani për kohën e ilirëve, për kohën e romakëve, po për ca barinj arumun që vinë dhe të vënë emrat e maleve dhe të fushave. Më turp nuk ka më në botë. Haroje ilirin, haroje arbërin, jemi në shekullin e 21 dhe përdorim emra arumun për quajtur malet e Shqipërisë. Domethënë këto asfiset zulut Afrikës nuk e kanë bërë. Janë pushtuar nga të huaj, kuptohet, me shekuj, lëvizin gjysëm lakuriq në përfshat, me shtiza në dorë, po ama emrat e maleve, shkretëtirave, luginave i kanë në gjuhën zulu, jo në gjuhët e pushtuesve të tyre, aq më pak në gjuhën e mysafirëve të tyre. Pra,
Shqiptarët po sillen si zezak të bardhë, thoni, kjo është e vërteta. Pra dhe emri i shkumbinit vjen nga emri skampa i latinishtes, një fjalë shumë e shëmtuar, ndërkohë që emri original është i mrekullueshëm, është emri i lirë, genusos, që do të thotë kthes gjuri e ujit, kthes e lumit në formë gjuri. Pra emri i lirë është identik me emrin e shqipes gjuri, gjuni. Nuk ka më turp që unë sot t'ju kujtoj shqiptarve që të vënë emrin e tyre i lirë në vend të emrit rumun. Ju lutem shumë shqiptar, bëni diçka, tregoni që jeni njerëz, jo fise tropikale, të dashur shqiptar. Provojni një herë në jetën tuaj një herë që jeni qenie njerëzore, sepse në shekullin e 6 fise slave pushtuan Ilirin, e shkatruan komplet, pushtuan dhe Greqin, e shkatruan komplet. Dhe mbas shekullit të 6 deri në shekullin e 11 me shekuj, grekët u përpoqën t'i heqin të gjitha emrat slav dhe arritën këtë gjë. I zhdukën komplet slavët. Në fakt, grekët që banojnë sot në Greqi nuk janë grek fare, janë slav të helenizuar. Janë helenizuar me forcë. Por ata nuk përdorin më emrat slav, nuk lejohet atyre. Mund banojnë greqit, shtohen si ato shtazët e egra, po ama nuk u lejohet vënë emra slav në Greqi. Jo. Grekët janë shumë patriot. Tani, të bësh patriot nuk do të thotë jesh racist. Të bësh patriot do të thotë që të ruash genet e tua. Jo në kuptimin fizik të fjalës, po në kuptimin gjuhësor, po e humbe gjuhën, ke humbur identitetin. Sot je shqiptar, nesër bëhesh turk. Po ndrove gjuhën, nuk je më shqiptar. Iku ajo punë. Pra mbani mend nga unë, nëse ju do mbani akoma emrin rumun, e para do bëni gazi botës, dhe me siguri që jeni bër. E dyta, do humbisni respektin ndërkombëtar, se njerëz që nuk janë të aftë të vënë emrat e të parëve të tyre në trojet e tyre, çfarë njerëz janë ata? Dhe treta është një rrezik shumë i madh që një ditë për ditë do thonë, këta qenë kanë të ardhur këtu, këta nuk qenë kanë i lirë. Pak put një qafën për ndej, edhe do na degdisin ndoshta në stepat e Rusisë. Ku i dihet se çfarë ndodh mbas 100 vjetësh? Këta njerëz nuk pas kanë emrat e sërgjyshëve të tyre në tokat e tyre, çfarë bëjnë ata këtu në Ballkan? Pati përzem një herë nga Ballkani, do thonë. A pra, mendoni për fëmijët e tuaj, mendoni për brezat pasardhës. Dhe shumë e turpshme tani. Është një lloj, sikur fëmijës tënd t'ia vëj emrin komshiu. Ha? Kjo ka ndodhur. Rumunët komshin në kam vën emrat e maleve tona. I falimderit shumë të dashur shqiptar, mirëpafshim.